ta. Me shëndet. Tash jeni më të qetë edhe ju dy javsh edhe faleminderit, rrofsh, faleminderit. Jemi mirë. Mirë, si kalove? Mirë, faleminderit. E bëz edhe dozën e dytë. Po, po e bëm, faleminderit, të rrofshi. Faleminderit, të herë të mbarë. Faleminderit, gjithë bashkë. Pa. E bëre dozën e dytë. Po, po. Po, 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 Vjojmë me ritme të larta të vaksinimit, ashtu si kurse kemi thënë tashmë janë mbi 500.000 vaksinime të kryera, rreth 29 ditë për para afatit që ne kishim premtuar pikërisht objektivin tonë për kryerjen e 500.000 vaksinime. Shqipëria është një ndër vendet që ka një ritëm të lartë të vaksinimeve. Kjo për arsye të ecjes me shpejtësi të lidhjes kontratave dhe gjithashtu edhe lëvrimit të dozave të vaksinave në një kohë shumë të shpejtë. Janë mbi 736.000 doza vaksine tashmë të mbritura në vend, ndërkohë që presim për gjatë kësaj jave 11.700 doza vaksine, të cilat vijnë nga kontrata që ne kemi me Pfizerin dhe një pjesë e tyre nga kontrata që kemi lidhur me Bashkimin Evropian, si pjesë pra instrumentit që Bashkimi Evropian ka ndërtuar për mbështetjen për vendet e Ballkanit. Për gjatë muajit maj ne presim rreth 99.000 vaksina të tjera nga kontratat që kemi lidhur me instrumentin e Covaxit, me Pfizerin dhe gjithashtu me instrumentin e krijuar tashmë nga Bashkimi Evropian. Ne po vijojmë me kalendarin e vaksinimit të kombinuar, qoftë për sa i përket fashës plus 60 vjeç dhe qoftë për sa i përket kategorive të cilat ne kemi përfshirë në planin e vaksinimit, që janë grupe të punonjësve, pra që janë pjesë e strukturave akomoduese turistike dhe gjithashtu edhe ato të fasonerive. Ndërkohë që do të vijojmë me planin ton të kombinuar sipas disponibilitetit të vaksinave, ajo çfarë është e rëndësishme është ritmi i vaksinimit nuk po ndalet, nuk do të ndalet, ashtu sikurse e kemi thënë ne tashmë jemi drejt 1 milion vaksinimeve të kryera ku më shumë se 736.000 vaksina kanë ardhur dhe ndërkohë që gjatë majit dhe qershorit presim të mbrin doza e tjera të vaksinave, ndërkohë që ritmi i vaksinimit do të vijojë, sepse ashtu sikurse e kemi thënë, vaksinimi është arma e duhur për të mbrojtur dhe për të kaputur zinxhirin e infeksionit nga COVID-19, ndërkohë që edhe një thirrje të gjithë qytetarëve për të mos neglizhuar respektimin e masave, masat e distancës, higjienës dhe vendosjes maskës kudo në ambientet hapura dhe mbyllura janë obligative, pra janë të detyrueshme për të gjithë qytetarët, sepse është shumë e rëndësishme që edhe në këtë moment, edhe pse numrat kanë një tendencë pra të qëndrueshme në ulje dhe situata në spitale është pra e kontrolluar, ne të vijojmë të kemi të gjithë kontrollin mbi pandeminë ashtu sikur se kemi pasur dhe do të vijojmë ta kemi.